Jetoi 256 vite, njeriu më i vjetër në botë i jep formulën e jetëgjatësisë. Ai njihet si njeriu që jetoi më gjatë në historinë e njerëzimit. Bëhet fjalë për Li Jingyan, i cili lindi në vitin 1677 dhe i ka dhënë lamtumirën kësaj bote në vitin 1933, duke jetuar kështu plot 256 vite. Sipas një shkrimi publikuar në vitin 1930 në prestigjiozën New York Times, kanë arritur në përfundimin se ai ishte një hos i mirë i bimëve, kjo e cila e ka ndihmuar në jetëgjatësi. Li ka nisur që në moshën 10 vjeçare të mbledh bimë në malet e Kinës, të cilave sigurisht ja udhinte shumë mirë vetit dhe vlerat e tyre. Ai ka qenë përdorues i rregullt i bimëve si ginsen, kokrave goji, linxhi, si dhe orizit. Për sa i përket pijeve, ai konsumonte rregullisht verë të kuqe. Ai gjithashtu ka cilësuar se për të jetuar më gjatë duhet të mbani një zemër të butë, të uleni si breshk, të ecni në energjinë e pullumbit dhe të flini si një qen. Li është martuar 23 herë dhe është baba i 200 fëmijëve.